Të ndëruar miqë, ju prezentoj baronesën Katrin Ashton, të cilët janë të pranishëm në nënshkrimin e kësaj marrëveshje për asociacionet e komunave serbe. Ju lutem. Thank you. Hello everyone. Hello everybody. Hello. For me it's a pleasure to be here. A question? Yeah, yes, yes. Po vetë me vetë na, po çka kemi me vetë në rregull. Ne kemi qenë me shkrim rregull jena na sinë. Po, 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 vallai po, mirë, dhoma mirë, falëndeshuve që na servatu dhomat e nxehta. Ja, ja. Çfarë u nxehtë kish me shkrim të tij? Fala svim prisutnima. U ime naše vlade, vlade Republike Srbije, mi smo došli ovde u Belgiju da potpišemo ovaj dokument. Mada, jako smo odlučili da za budućnost mladih generacija žrtvujemo se još jednom, kao što smo se i žrtvovali do današnjeg datuma. E kam një halë, marova të onë dhe fa, se ljubë mëngë dhe pasu le burë. Ma ne është një farë një farë spektakli, mas pasu li me punë e porë dhe pa. Jo me porë dhe për zorë, burë marova për të farë takime, shpë dhe shpë fatë. Me i kajtë të shpë të dhe se të pjek i ke gjallë, burë. Si me hongë të leo për gjallë. Bësh, këta e gjallë. A, këta e gjallë. Pasuri flopër, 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 flopër. I da uzmemo samo, samo devet opština i to su Mitrovica, Gračanica, pišite molim vas, Čaglavica, Parteš, opština Novobrde, opština devet Jugović, opština Lapleselo, opština Vitije i opština Dečan, tamo gde su i grobovi naših deda i moje drage majke. Da nije neko od ovih Ablin Kudri? Ne. Hvala Bogu, inače on je opasan igrač. Lape mërveshti që po të daj? Po, pa e në përta dhe komuna që... O, që që i kanë marë, po, be? Po, pëshorën të të E, por zote, a dite me, me shurë dojnë në mëllu? Ma jo me horë, jem boj, jem boj, pita këtë vajzik kem kalzëj. Po, dhe se kjo me përvojë, po. O, tash kem e shti ka vjerë në shkëllink. Po, dhe me kja, hujnë pa. Ma dhanë që të ndur, zhap, zhap, së mbëj një kërkon. Po, Dva poslanika u skupštini parlamenta Kosmeta. Po bre, që së gata qënë për 32 venë në parlament, o burë këta vajtë, të i me për qërështë. Po, ja bro, që i dohe. Po, patë të da diçka të plotësoni në regull, diçka të gallon. Jo, jo, okej, po korona jo në është në regull, por mes të nga kam po pak me ile, që nga kam pëtëm vesh një sekretare, që të është edhe një me mdo mu, pa u të bavit. Atëherë, me knasi në emër të baroneshës, juftoj për një koktej rasi dhe gjatë koktej do të bëhet edhe në nëshkrimi. Soj marveshje, ju uroj sukses. Sukses. Falënderit. Fala. A po shkojmë? Fal. Thank you. Thank you. Grazie. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Shikues të nderuar, sa po përfundoam bisedimet në Bruxelles. Zoti Minister, mesajë gjatë për Kosovën? Ta është dhe që me thonu në për Kosovën në burë, na jena që një avë ditë që tu pa hongër, pa pive, shtu full me këta thishkije. Mëndë zi se këna përfundu me një marveshje për matë mirës që egzistën për ne, që kolega... Aj, kolega, që me thonu në vëllë, su bona gati u burë për si punë, kësha më bërtesha me vete me partisha që një avë, pesh pa... Marveshjen matë mirë që egzistën për Kosovën, bile mësë mbesëfsh mu që edhe zënja Katrin Ashton ju kalëzën edhe vetë kjo, ka qenë dërmjetësuse, Mrs. Ashton, please, for... Mësë fakt, se së mërë së dente. Your pleasure. Me pleasure, but you speak with me in Albanians. Yes, For me, I'm happy that the problems between Serbia and Kosovo are solved. The messenger of me in Mohamed, no, in Kosovo. Oh, you English, ship for Kosovo. Pode.
Kosovë, pra, më falë një se jam pak i rëmbym, emocionum, për drejtona Kosovës, kamerë, o që ka më gjithë? Jo, kamerë. Kamerë, kamerë, Kosovë, oj kamerë, oj Kosovë, po ti për sa në ki neve këtu, pes pare për më sjebë, oj Kosovë, flej, do, më së meqë!